Selam aleikum të ndëruar dëgjues, ju përshëndesim gjithë juve që po na ndjekni. Takohemi bashkë me edicionin më të ri të emisionit edukativo fetar që transmetohet çdo të martë. Në studio është profesor doktor Shevçet Krasniqi. Selam aleikum profesor. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Bashk fillimisht do të gjojmë një këshill nga profesori, pas ta imi prisim pyetjet e juaja në 024-156-614, qoftë në përmjet telefonatave direkte, por edhe në përmjet SMS-it. Pra mund të na i dërgoni pyetjet, por e të gjojmë fillimisht profesorin, pas ta i do t'ju mirë presim. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقا واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك علما نافيا وقلبا خاشعا ودعاء مستجابا وذكرا واسيا حلالا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار ادخلنا الجنة مع الإبرار. فلندريم اللهم مضروار تبارك وتعالى بسبيم سلوات بيغمبير صلى الله عليه وسلم bia të burë të madhë. Njeri unë më të ndretë shumë, më bujarë e më fisnik. Njeri unë më të davatë shumë e më të sinqertë që patin do një herë njerëzimi. Njeri unë më të dobishëm, më frëtë dhënsë përmbar njerëzimin bile hajrë dhe breqeti ti dhe përtoj edhe të krijesat e tjera. Dhe kjo është vërtetësi e fjallës e Allahot për te, wa ma arsalnake illa rahmeten lil alemin, nuk të kemi dërguar ty për tjetër o Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, vetëm se rahmet mëshir për mbar njerëzimin. Pra besojmë në muslimanët dhe kemi shtyllë parim të besimit se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam jo vetëm që është pejgamber dhe dërguar i fundit, por se është zëtriu i të parve dhe të mramve, është njeriu me bëjar, me pësnik, me i devat që me i sinqert e tjere tjere. Gjithashtu në ehli sunneti besojmë bindshëm se Ebu Bekri ishte njeriu më i mirë nga të gjithë sahabët dhe se ai më së shumë të meritoj të jetë kalife apo prej si muslimanëve pas pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Bile Ebu Bekri është njeriu më i mirë mas të gjithë pejgamberëve të Zotit. Ka thonë Ebu Hanife në librën e tij të njohur Fiqhul Akbar, njeriu më i ndershëm, më i vlefshëm pas pejgamberëve është Ebu Bekr Siddiq, shoku i pejgamberit, miku i tij sallallahu aleyhi wa sallam, dhe të njëtën kohë dhe baba i gruës e ti, Aishës, radiallahu anha. Argumentet që të regojnë se Ebu Bekri ishte më meritori për halife, për prest mësliman me mas pejgamberit, aleyhi selam janë të shumëta, ndër ato argumente cekum si vijan. Në një, gjatë smundjes në të cilin edhe vdeq pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ai nuk mund të dilte me falë namazin muslimanëve me dalim imam xhami.
s'mon të me dalë. Kje e zati një katër dit. Ditën e ajte ka plej begi shumë smundja, dhe ditën e hanë para dite, dha shpirta i bekuar, shkoj të zoti ti. Gjatë kësaj kohë, ajo thonë të muslimanve, a ishe sa tyre që përkujdeshin për te, familjes e ti, muru e babekrin, feli usalli bin nes. Thoni e babekrit, le që dal imam njerëzve, sepse njerëzit në gjami pritnin me dal pejgamberi, alehi selami, ma me smujte me dal. Pra edhe për parësi, e babekrit, ndaj të gjithë sahabëve tjerë. Edhe një përparësi si ti, për të qenë prijes i njerëzve në namaz, imam i njerëzve në namaz, ishte edhe sinjal sa i duhet të jetë edhe prijes dhe imam edhe në qështje tjera. Në ndë, një grua erdhe të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam njëherë, në fund të jetës ti, dhe e gru i foli diçka, i foli diçka, ka gja shumë pejgamberit, e pejgamberi alehi salatu o selami tha, shko dhe eja pas një kohë. A e gruve, e meqme, pas një kohë po, tha e mirja Rasulullah, me bo mës me gjetën e ty kur dve, qka me bo, sikur se dha shaj gruja, se nëse ti e ki vdekin dhe vdes, atër qka të bëjun, pejgamber alehi salatu, o salam e kuptaj, mirë, se në qka pa aludon aje grua, dhe i tha, in lem të gjidini, fëti e babekrin. Nëse nuk më gjenë mu, qka të babekri. Natyrisht edhe argumente tjera të shumta, të cilat nuk ka mundësi të përmendim në këtë kohë të shkurtur. E që të gjithë ato argumente tregojnë qartazi se Abu Bekri ishte njeriu më i dashur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Numër 1. Njeriu më i dashur tek pejgamberi ishte Abu Bekri. Dhe pejgamberi dhe Abu Bekrit për parësi më shumë se çdo sahabiu tjetër. Këtë vërteton edhe hadithi i Amr ibn al-Asit, këtij sahabiu të bekuar, i cili ka thonë: më dërgoj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem në kryet të një ështërie në një vend të quajtor Dhatus Selasil. E erdha tek pejgamberi aleyhi salatu wasallam dhe pyeta, për kurresht e ka pyet ky bekuar? Ja Rasulullah, cili është njeriu më i dashur te ti? Ai më tha, Aisha. Dhe kjo është e vërtet. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në dynjat, në zamanin e ti, në kohën kër ka qenë Aisha gjallë, mas shumë të ka dasht Aishën. Por në kohën kër ka qenë Khatijja gjallë, mas shumë të ka dasht Khatijjen. Pra në këtë kohë kër është Aisha gjallë, ai po tregon se mësë shumë të dën Aishën. Amri, dhe i thash, po prej burrave ka në dënja Rasulullah, tha babën e saj, pra cilë është njëri ju, burrë që mësë shumë të dënë dënjat, tha baba e Aishës, ka për qëllim e Abu Bekri. Pas ta i thaj thash, cilë një Rasulullah, tha Umar ibn al-Khattabin, dhe në mrej burra tjerë. Në transmitim tjetër, ka hardhur, kjo amri thët, o tuta me vetë hala ma gatë, se po të afrikë që musë për më përmen kërkon. Dhe kjo ingrati, ka pas qef, me qenë për burrave
të mëdhej që dënë pejgamberi alejselatu vesselam në listën e të parve. Por në fakt, në listën e të parve nuk ishte ky Amr ibn Asi, por ishën dhe burra tjerë, të filluam me Ebu Bekrin, Omerin dhe të tjerë. Që dhe që tjerë, ajë që në interesën e jeve këto të ndëruar, është se ky hadith për të regon që artë, e që hadith është i sakt në Bukhari dhe në Muslim, për të regon se cili njeri, cili burë ishte me i dashur të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Pra ishte Ebu Bekri e pasta ju meri. Për lëfshmerin dhe për parësin Ebu Bekrit, ndaj sahabëve të tjirë, nuk ka diskutuar as kush nga ehli sëneti, për pas shijave Rafidi, që gjinden sad në Iran. Shijat Rafidi sa për një hori, e kontestojnë khalifatin e Bubekrit, po edhe të Omerit, po edhe të Osmanit. Ata pretendojnë, dhe kështu e shënojnë në për librat e tyre dhe nuk e më shepin fare, ata pretendojnë se khalifati i këtyre treve, Ebu Bekrit, Omerit edhe Osmanit, është i jashtë lidshëm dhe jo i drejtë. Ata gjithashtu pretendojnë se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam i ja ka lënë postin e halifatit me testament Aliut, por se sahabët e tjerë i ja kanë marë atë postë me zërë duke i bërë zullëm dhe padrejtësi Aliut. Pra, këta njerëz natërësh nuk e vlerësojnë Ebu Bekrin, pra të arsye preashtohen për i këti regullet e për gjithëshëm. Për ndryshe, krejt e hlësuneti, pa preashtim, nuk e kontestojnë asë një mënyrë për parsin e Ebu Bekrit ndaj të gjithë sahabëve. E si ta kontestojnë kur Ebu Bekri ishte njeriu i parë që besoi pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam pas ardhjes së shpallis në Mekë. Ai kur nuk ju nda atina, as në paqë e as në luftë, as kur ishte në Medinë e as kur ishte oltar jashtë Medinës. Ishte njëri ju më i afërt dhe shoku më i ngushtë i tij. Ishte njëri ju më besnik ndaj tina, andaj edhe veqoj dhe privilegjoj pejgamberi alejhi selam më shumë çka. Këtë unanimitet e vërteton edhe rasti i zgjedhjes së tij për halife. Kur Omer radiallahu anhu i tha Ebu Bekrit se ti duhet të jesh halife i muslimanve me që rast mbajti një fjalim para muhaxhirëve dhe ansarve pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ende pa varros për pejgamberin, ku mes tjerash Omeri po i tha Ebu Bekrit në pranit atyre burrave të mëdhej: ti je më i miri ynë, ti je zëtriu ynë, ti e më i dashuri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këtu fjali foli Omeri, dhe askush nga sahabët nuk e kundërshtoi Omerin, e as nuk e kontestoi se Ebu Bekri është më i miri dhe më meritori për halife. Pasi disa nga ansarët, të cilët fillimisht pretendonin se janë më meritor për ta marrë postin e halifes, por më vonë edhe ata të gjithë pajtuan me halifatin e tij dhe dëgjuan dhe respektuan atë si prest i tyre deri në vdekje.
اهل سنتي بسوين سپاس ابو بكرت مي مير ذا مي مريتوري nga të gjithë sahabët për postin e halifatit, është Omer ibn al-Khattabi. Dhe kjo mesela për këtë qështje, është konsenzus mes të gjithë ehli sunetit. Mirësit dhe pozita e Omerit në islam, është më njohur se sa që ka nevoj për të argumentuar. Personaliteti ti, karakteri, kontributi ti për përhapjen islamit, gjatë jetës e pejgamberit alejhi salatu vë selam, edhe më pas, gjatë jetës e Ebu Bekrit, dhe në veçanti sa ka qenë halife, vetë, është i pamohuar. Ata pranën mbarë njërzimi. Natërështë që cekë me herët, për pos shia vë rafiti. Muhammed el-Hanefije, djali i Aliut, për jo me Fatimen, thët, e kam pyetur babain tim Aliun radiallahu anhu, o bab, cili është njeriu më i mirë pas pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem, a i me tha, A nuk e din cili është? I thash jo, tha Ebu Bekri o birë. I thash po pastaj cili o baba, më tha Omeri. O friksova se po thot Osmani, mas Omerit e nuk e pyta hejt cili, po i thash mas Omerit je ti. A i tha jo, babë. Unë jam vetëm një njeri për muslimanëve, më dësti nga Aliu radiallahu anhu. Këtë më dësti e kanë pasur të gjithë sahabët, la ilaha illallah. Këtë më dësti e ka pasur Ebu Bekri. Këtë më dësti e ka pasur Omeri, Osmani, e ka Aliu, për dhe sahabët e tjerë. Kur ata se kanë konsideru vetën se janë dikushi, por kanë thonë se ne si jemi askushi. Ne jena vesh njerës, edhe atë njerës me gjënahë, me mangësi, e që nëse nuk nga më shërën zoti, vaj hali për ne. Për ata, është transmituar nga Omeri, rëdi Allahu anhu, se ka thonë, ditën e gjikimit, po të thuhet, krejt njerëzimit dhe qkojnë gjenet, për pas një njeriu, do të kësha pas frikë, se unë do të jem qaj, që më thuhet dhe shtë shkanë gjenet. A qëfar që është tut, që ka pas frigën të madhët zëtë. Por në anën tjetër, thëtë, po të thuhet se, krejt njërzimi kanë me shku në gjehneme, vetëm një në gjenet, prap i mydi në shpresë në ke hupi, se nashta qaj jem onë. Omeri, nga friga Allahot, ka pasur dy vija në faqe nga letët e shumët që i ka derdhur. Për Omerin dhe Ebu Bekrin kishtë thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam i këtëdu billedheni min badi Ebu Bekrin wa Umar pasëni ata dy që do dhinë mas meje apo ndiqeni rrugën e tyre, Ebu Bekri dhe Omeri. Omeri ishte njëri i vetëm, për të cilin pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam tha, pasha ate, që jeta im është ndorën e ti, pra pasha zotin,
nuk ndodh që shejtani të takoj ty Omer, duke shkuar në ndonjë rrugë, e që ai mos ta ndjek ndonjë rrugë tjetër. Pra e që mos ikë shejtani për mos më taku me Omerin. E vetëm njëri që shejtani ikë prej tina, është Omeri radiallahu anhu. Për vlerën dhe pozitën e tij në Islam, Ebu Bekri e propozoi vetë sa ishte gjallë që pas ti të vijnë krye të muslimanve. Me çka pajtuan edhe të gjithë sahabet pas vdekjes Ebu Bekrit, pajtuan një zërit dhe Omeri bë kalife legjitim i mbarë muslimanve. Ehli sunneti besojnë se halifati pas Omerit me plët merit i takon të Othman bin Affanit e pas ti Aliut bin Ebi Talib. Pra pas Omerit ka ardhur Othmani radiallahu anhu halifi muslimanve dhe atë pasi që Omeri u therr me thikë në namazët të sabahut, për diri sa është e imam, duka falur muslimanve namazin. Në shtrat të vdekjes, Omeri la emanet, që qështja zgjidhës e kalifes pas ti, të jetë në konsultim shura, mes gjashtë sahabëve, me të cilët kishtë qenë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i knaqur, sa kishte qenë gjallë dhe që kishte përgëzuar me gjenet. E ata janë, apo ishen, Othmani, Aliu, Talha, Zubejri, Abdurrahman bin Aufi, Saad bin Ebi Vekasi, është edhe Zeid, Said bin Zeid, bin Amr bin Nufail, e që nuk e ka cekur Omeri atë, edhe pse kjo ishte përgëzuar për gjenet, për shkak se kjo ishte nga fisi Omerit, akraba edhe afërmi Omerit, Omeri pat frig se për hatër që është familjes tina mos po anojnë, e shkak afërsie të Omerit mos po e zgjidhin këtë, nuk dojke. Andaj, e preashta i këte nga kjo grup i konsultimit apo shura. E që këta gjasht një zërit edhe gjadhen Osmanin radiallahu anhu e me pas u pajtua në të gjithë sahabet e tjirë. Vlera dhe merita Osmanit është shumë e madhe në Islam. Mjaftan që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e kishte bërë dhandër dyher. Pas që kishte vdek gruja e parë, ja kishte dhanë vajzën e dytë, bile kur i disha dhe dyta, tha pejgamberi aleyhi wasallam, po ta kisha pas tretën, edhe tretën e kisha dhanë Osmanit. Osmanin kishte përgëzuar për gjenet pejgamberi sa ishte gjallë. Osmanin dënte shumë. Ngushtohi dhe tërprohi prej Osmanit më shumë se sa prej shokëve tjerë të tij. Në një rast tha: "Ela astahi min rajulin tastahi minhu al-mala'ikatu?" Amos të tërprohem, amos të ngushtohem prej një njeriu prej të cilët ngushtohen dhe tërprohen me laqet e Allahut. Pra, prej Osmanit janë ngushtu edhe me laqet e të madhe të Allah Azza wa Jall. Ne ehlu suneti besojmë bindë shumë se khalife legjitim i muslimanve pas Osmanit radiallahu anhu është Aliu
radiallahu anhu, i cili u zgjodh pas vdekjes së Osmanit nga shumica absolute e sahabëve. Meritat e Aliut nuk mund të mohoj askush, pos njërin nga dy personat, ignoranti apo kryeniqi. Për ndryshe, Aliu kishte një pozitë shumë të lartë në Islam, dhe tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mjafton fakti se ishte nga të parë që pranoi Islamin. Pastaj ishte rritur në shtëpinë e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ishte nga familja e tij. Pastaj ishte dhëndër i tij. Aliu dhëndër i tij sepse edhe Fatimen, vajzën më të dashur që kishte pejgamberi alaihi salatu wassalam, e Fatimia është ajo që është zoni e grave të gjenetit. Aliu ishte 13 luftëtari pa shoq. Bile për te kanë thonë se njeriu më trim i kejt arabve ishte Aliu. Ishte krah i djathtë i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Për çka edhe tha pejgamberi aleyhi salatu wasallam: o Ali, ti në raport me mua je sikur se Haruni aleyhi salam në raport me Musaun aleyhi salam, për pas që pas meje nuk ka pejgamber. Pra një privilegjë shumë të lartë. Natyrisht edhe shumë hadithe tjera me të cilat e lavdroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aliun radiallahu anhu dhe ngriti shumë lart. Aliu ishte plotësisht në rrugën e paraardhësve të tij, në rrugën apo në menhegjin profetik, për të cilin veç kishte paralajmëruar pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Një sahabi quajtur me emnin Sefine ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam: khilafet të nëbuveti 30 senetën, thëmë ju të Allahu l-mulke men jesha, khilafeti profetësis është 30 vite, khilafeti i profetësis në menhegjin rrugën e profetësis pejgamber lokot është 30 vite, e me pas Allahu ja pushtet kujt të da. E nëse shikojmë në pika të shkurtra, gjejmë se halifi apo halifati Ebu Bekrit ka qenë 2 vite e 3 muaj, e Umerit ka qenë 10 vite e gjysmë prafërsisht, e Uthmanit 12 vite, e Aliut 4 vite 9 muaj, edhe halifati i Hasanit, birit e Aliut, pas Aliut, ka qenë 6 muaj. E që nëse mbledhëm të krejt, në e dalin gjithsej 30 vite, që ka përmen pejgamberi alaihi salatu wa salam në hadithën e Sefines që e cekëm më herët. Pas këtyre 30 viteve, pas këtyre burrave të mëdhej, në pushtet erdhi Muaviju, radiallahu anhu, edhe kësa habi pejgamberit aleyhi salatu wasalam, e që më nëmrohet edhe mbreti i par i muslimanve, por jo khalife, mbret i par i muslimanve, dhe të njëjtën kohë, edhe më i miri, edhe më i drejti. Në hadithën e transmituar nga Ebu Bekrete, sahabi pejgamberit aleyhi salam, gjejmë se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka sharuar dhe më mirë të qenurit e khalifve të lartë përmendur, Ebu Bekrit, Omerit, Osmanit dhe Aliut, në rrugën e plodhe të dejni
të profetësis apo të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Ebu Bekret e thot, pejgamberit Zotit sallallahu aleyhi wasallam i pëlqenin andrat e mira dhe pëste për to. Një dit, pasin e falin e mazën e sabahut, tha, a ka kush për jush që ka pa ndo një ëndër? Një njëri o qurë dhe tha, onë e i dërguar i Zotit. Onë e i dërguar i Zotit. Kam par ëndër. Sikur se një peshoj zbritin nga qilli. Në atë peshoj o matët ti dhe Ebu Bekri. Por ti erdhe marëndë sa se Ebu Bekri. Pastaj o matë Ebu Bekri dhe Omeri. Dhe Ebu Bekri erdhe marëndë sa se Omeri. Pastaj o matë Omeri dhe Osmani. E Omeri erdhe marën së sasmani. Pastaj, on ngrit peshoja lartë në qilë. Transmetum si thot, se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kur në të gjejkit andër, erdhe shumë keq. On dije keq, sa që dhe ftyra tine ndryshoj. E pastaj tha, khilafetu në buvetin, thëmë ju t'illahu l'mulke, men jesha. Kje për ju, që të cekit ti, që ke pa ndër, është kalifat i profetësis, në rrugën e profetësis. Pastaj Allahu, i ja për shtetë ka për qëllim, e bën mret, kanë të da. Unë di e keq, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, sepse kuptoj nga kje ndër, se pas Omerit, pun do të vinë keq. Pun do të vinë keq. Do të ketë fitne. Dhe ashtu edhe ka ndodhur. Nga hadithi po kuptohet qartë se periudhë të cilën do dhëheqin këta tre kalif, Ebu Bekri, Omer, Osmani, është periudhë që dhëheqet si pas programit profetik të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe me thonë, janë në të njëjtën vit tamam, pa asë një ndryshim. Ky i bekuar, nuk e ka përmend Aliun radiallahu anhu, ani pse edhaj, pa dyshim ka qenë, në të njëjtën vit, sikurse para ardhjes të tij, sepse gjatë periudhës së udhëheqjes së Aliut, nuk janë mbledhur, apo nuk janë bashkuar, të gjithë sahabët nën udhëheqjen e tij. Por kanë qenë deri diku të përqarë, si qenë sahabët që kanë qenë në Sham, në krye me Muavijun, radiallahu anhu. Po ashtu, nga kë hadith, mund të kuptohet për rënditjen e halifëve si pas vlefshmërisë apo meritave të tyre, ashtu si që të seku me lartë, Ebu Bekri, Omeri, Osmani, e pastaj Aliju. Ehli suneti dhe gjemati janë të pajtimit të gjithë se këta katër kalife, Ebu Bekri, Omer, Osmani dhe Aliu, janë kalifet e drejtë, prisë të uzuar dhe të paralajmëruar me hadithe pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ani pse pa emra. Një sahabi quajtur me emrin Irbad bin Sarija, radiallahu anhu thotë, një ditë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sellem pas namazet o këthi me ftyr pejnesh dhe filloj me na këshilue një këshil ashtë fort sa që nuk mojto me i majt let ja nësën pakajna me let po edhe zemrat na o drëdhshin dhe dikush pejneve tha ja Rasulallah kjo këshil e jotja sigur se me qenë këshil e fundit ndaj, me qka për në këshëllën mas teje, oj dërguar i Zotit, a i bekuar, tha, usikum bi taqwa Allah,
والسمع والطاعة، وإن عبدا حبشيا أكشلي تتيني تدوات شمدي الله تيني تقوى باستاي تدزوني ذا ترسبكتاني بريسة يو إذا نسى بريسة يو أش سكلاو نغا تيوبيا. فإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا نغا سايتي ليتان باسمية أي كابر تبار për qarje dhe fitnë të mëdha të cilat do të ndodhin. Pastaj tha, fa'alejkum bi sunneti wa sunneti l-khulefai l-mehdijin r-rashidin, ndaj kapuni fort për sunetin tim, po edhe për sunetin e khalifet drejt dhe të udhëzuar. Tamassaku biha, kapuni fort për te. Kanë thonë ulemaja shumë për i tyre, qëllime khalifet e drejt, khalifaj Rashidin e Mehdijin, janë Ebu Bekri, Omer, Osman dhe Aliu, radiallahu anhum. Sepse pejgamberin, hadith tjetër që ceko me herët, ka thonë, khalifeti i profecis është 30 vjeq, a i 30 vjeqar ka përfunduar me Aliun, që të seko më herët. A i cili dëshon në legitimitetin e ndënjërit për tyre si khalife, apo në drejtsin e tyre, a i është vërtet i humbur, që shkanë thonë në lemaja për tyre dhe për timia dhe shumë të tjirë nga Ebu Hanifja dhe radhazit e tjirët. E radhitja e vlefshmërisë apo gradimit e tyre është sipas radhitjes së pushtetit e tyre. I pare dhe ma i mirin bërë njërzimit, pas pejgamberve të Allahu të vje Ebu Bekri, pas të Omeri, pas të Uthmani dhe i katërti Aliu, Allahu qofti kënaqur me të gjithë ata. Të gjithë janë unik në parapririn e Ebu Bekrit, e pas të Omerit, por të Osmani dhe Aliu disa kanë diskutuar se cilë është me ngritur dhe me meritor. Për derisa, pjesa absolute e hlesenetit e qesin Osmanin para Aliut. Dhe me thënë si pas radhitjes që o cek edhe me lartë. Ka thonë Ebu Hanife, Allah pas më shëruar, njëri më i ndërshëm, më i vlefshëm pas pejgamberve, është Ebu Bekër Siddiku, pastaj Umar ibn al-Khattabi, pastaj Uthman bin Affani, pastaj Aliu, bin Ebi Talib, radiallahu anhu. Allahu që ufti knaqër, me këta sahabi, katër khalifaj Rashidin, El Mehdijin, e na bëfneve të ndjekim rrugën e tyre, të dojmë ata, e të pasojmë ata. Allahu na bashkoft me ta, në gjennet, që na ka bashkuar me ta, në të njëtën rrugë, në të njëtën menhegjë, në tarikë mëstëkim, në rrugën e vërtetë, në rrugën e pejgamberit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e që është edhe rruga e të gjithë pejgamberëve të tjerë deri te Ademi alaihi wassalam. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Faleminderit profesor. Të nderuar dëgjues, do të bëjmë një pauzë, do të rikthehemi pastaj ku ju mirpresim në 0244156614. Ju qëndroni me ne. Rikthehemi në studio të ndëruar dëgjues. Tashmë do t'ju mirëpresim në 0244156614, ku do të qëndroj i hapur që në mënyrë që t'i parashtroni pyetjet në mënyrë direkte, por edhe SMS pyetjet në 0244156614. Pra i njëti numër, telefononi, por edhe na dërgoni SMS pyetje. Profesor, derisa të kemi dëgjuesin e parë, po filloj të marr pyetjet që na kanë arritur në përmjet SMS-it. Selam aleikum, do të thotë gjinderuar, jam një grua e martuar dhe kam dy vajza. Kam një pyetje për juve, buri im ju merr njerëzve para borx dhe shkon luan bastore. U thot se do t'u akthej parat, por nuk u akthen. Pastaj thot e lajmërojnë në polici, e dënojnë dhe kjo gjë po vazhdon që 10 vite resht. Hyn në burg, i bjen pishman, kur del vepronjejt, po du një këshill nga ti, thot profesor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله دريتوف تاول زوت بورن تان ايش بوري كاتش بوري تسلي يران يرزت مربوطي سامي ثان بمين بارت بر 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 بستوري ساب كركوش بوري ران كم نووي كم سموي كم هال كم درت دن يرزت اشتن جنابين بارا بس ما تو بارش كاليوم بستوري تان حرام ajo burri keq. Inzirë tëthë të veti, familjes, e prish imajën e familjes, ajo burri keq. Por i motër, i kje vajzat, ku me shku, ku me lan. Për ndryshe burri tilë që është, që ati nivelli, që ati rangu, është fështirë me nejtë. Mirë po, nëse nuk torturan fizikisht, nëse kjeti me hungre me pi për vete për cikat e tua, unë kësha se gjëru me nejtë, me bo sabër. Qështë të popullë më bo bile korbani cikav. E i dikur për e pishmani për e me zbohët, Inshallah, sa ma shpejt, e drejtën zoti, e bjen pishmoni, e bohet bërri mirë, e lena të punë të këqia. Lutë për të, inshallah, zoti drejtën e vëzën, po. Më duke që kemi një telefonat, alo? Alo, assalamu alaikum, rahmatullam. Aleikum, selam. Dhe ishtë të mi bu hoqës këti, hoqën e jetoj me babën, që fëshe, sa ma hëmë vëtë, betë pasënë e që fështë të dishka. E ju konë me nanën në Shëngjin e ka blia e mamotin i banes, e ju konë të musaf, si musafira, s'po di që shme thonë, tash një 12 këm najtë. Edhe këm falë namazin me ka 2 rekate se këm menu që muftar. Gjido namazin këm falë, dhe më thonë me ka 2 rekate, për pas normalisht akshamit të sabat. E për më interesan, a ju konë në musafir, a ju në që si nuk i bjen që ju konë musafir, që ka do të me bëhet, asha do të me përserit namazin dhe që ka me bëhet. Edhe herë, të ku shikon të jo që? Që the e bëhet? Të nanë, dhe më thonë, ajo e ka bli një banes atje, po unë me nanë nuk jetoj që një kutë gati të me babën, po tash unë kom shku të nanë në banes, më ka firë me najtë atje në 12 në Shëngjin, në Shqipni, e tash unë e kom falë me ka 2 rekate i falësha namazin, dhe më dhe këni këndinë dhe jacin, e nuk po di, sa të deshtë në pyqë, edhe një pyqë këtë kompenzim namazit, më ka ndodhë një rast në gjatë jetës një 3 mujë mësë më falë, është rast këzhe Iran, tërë së po të regoj që ka së është këzhe detalë, po më interesanë pëse jeni u të mendimit që në qëse janis njeri prapë më falë, hinë prapë në islamë, s'ka në mëjmi për sëritë. Se e di që në dy mendime, po më interesanë paka shumë në masë kja rukëta. Ju shalot. Selam aleikum, rahmetullah, Allahu ju shpëlef. Amin, inshallah. Aleikum, selam. Sa e përket pyetjes së parë, me shku në banes të nanës. Pyetja është, tash nga ne, a e konsideron të vetër mësafir, kur të shkej shpit nanës, apo nuk e konsideran. Dhe që antin nëse në nështë të martuar me një burë tjetër. Unë përkujtoj se te konsideran vetë vetër më safer që shkën shpit nanës për balë shpiz babes. Ndaj nëse është ashtu, edhe falja namazit nga dyre qate, gjithë se shkurtimi namazit, është tamëm shkeve pruti. Ese për këtë pyqjes namazeve, të kazas namazeve, lënje namazeve, mund bëhet me qëllim, respektivisht për demelije, por mund tjetë edhe ndo një arsye tjetër. Nëse lehet namazi për demelij, për neglizhim,
asgjësim, në nëllërsim. Esë për diqë me thanë ndryshë, sepse këtë që ta muslimën të të nëtjeloj namazin, ata nuk e më hojnë, pjesë absolutë të tyne, por, valla, se di pa për te, valla, dhëtë me njësë më fale, valla, qësë, këta di unë, këtë këtë, e që i bije, paka shumë në glijim, për taci e tjerë. Këto namazë që lehen, që shto, nuk pëhym të mendimi u lemave se qëfar vendimi ka për te, se të spyte, dhe së përdu me marko për ate. Por pyte të kazaja. Pikës pari, falje namazëve, kaza, nëse në ndërsen, e asgjësen, s'ka efekt heq. Në ndë, me dhanë fetë thanë se, po bëni bërë kaza, e që thati mirë, thënë dy mendime dhe ka prelemave që kanë thanë, me dhe është mendime respektum, ajë mendime shumë i randë, vla. Fetëfaja është randë. Sepse te thëtë 3 mujë ditë, në i bi 90 ditë, ka 5 namaze, 450 namaze, po dikush mëtë, po dikush 5 vjetë, po dikush 10 vjetë, saj bjene i më falë 10 vjetë, s'ka falë namazë, po dikush 30 vjetë, tani, mi thonë atini se bëni kaza, pa e tonë jetë se më falë tonë natën, tonë ditë se në më rrinë. Edhe rëndohet dini, rëndohet dini atina, se në përbalan. Ndaj e fetvaja tjetër. Êshtë edhe rahmet për te, sepse është me shkurt, me qartë. Pa nanën tjetër e të reganë se puna namazë është strikt, me namazë hegare, më zbo. Namazën me falë. E nëse ti ki namazet, i len një asgjësën, në runa zët, i dëllashit, ka rogë demilia, për të cijet, ka opë shëtani, pëndov të zotë i bristik farë, dhe kësë të dërojë se kësë me hinë islamëri që të asë. Sepse pëndimit i falë, që ke bo më heret. Kjo është pika shkurtër, natyrisht. Po. Atër nëse kemi dëgjuës në linjën direktësërisht, të shofim nëse kemi dëgjusin, alo. Selam aleikum. Aleikum, selam, urdra. Dhe ishtë me bo një pyqe, kam një shoqë që jetë në përende, edhe i ka pas 5 aborte, dhe me thani ka hopë fëmin. Mjek ti kanë thonë që shkan regull, hoqëllar ti kanë thonë që i ka pitë banëve, pisë i hireve. Aja ka bo rukje, është mu të reozune, mbulune, i falë 5 ku namaz. Edhe tha që herën e parë, kur ka qenë shtatë zonë, kur u kanë të një gru, i ka thonë ti ki me hup kitë fmi, edhe tha që ashtu ka ndodhë. Herën e dytë, u kanë apetit që e gru, e ka akraba, edhe i ka qi diqka me hangër. Hale pa më rinë shpe, motra e ka hup fmi, edhe motra po dënë me ditë. A është pe i sehirëve, a është pe Allahët. Edhe ka një lutje, që hoxha ndërën shëfqeti me bani lutje, ato me gëzu Allahi. Allahi është për blekt. Amin, ju përshëndesim që do të mirë për juve. Allah e gëzoft, me e vlat, ja rabbe, Allah e gëzoft me e vlat, dhe largoft atë vëkqia, pe kuna dhe qovë që i ka. E gëzoht me vlat. Ata edhe të motra tjera që kanë qef e bonana. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Po motrë mundet me qenë prej sehireve, por pytja që bonet e sehire për Allahot nuk është në regullë. Sepse edhe sejret, që jenë punë të këqia, për dhe senet e mira, për dhe në zoti leje, për e bërë zoti kader, nuk mund me ndodhë, nuk mundin me ndodhë. Je vëtëm sejirja,
që është magji, por edhe vrasja si vrasje, mbytja si mbytje, dërdhja gjak si dërdhja gjaku, edhe pun tjera të këqia të shëmtuara, e për balcaj dhe pun të mira, asë një vej për këtë dënja, bila asë një levizje vogël asë madhe, nuk mund të ndodhë këtë dënja për pas me lenë dhe vullnetin e Zotit. Në pastaj, Zotit ati kofshim falë, veprat e mira i lejan, me u ba, është i knaqën me to, dhe shperblen për to. Veprat e këqia dhe aty lejan me u ba, për së është i knaqën me to, ndaj edhe në dëshkan për to, por pa dhon lejaj, asë mira, e asë keqja nuk mujnë me ndodh. Së mujnë me ndodh. E Allah i madhruar, o jep hapsir, gjinve, dreqneve, që në gjin, pa dhe gjinve, dreqneve njerës, se dreqne si dreqen, jenë dy loj, pe i gjinve dhe pe i njerësve. Dhe ata bashkëpunojnë me zvete. Për mi botë dëmë dikuj tjetër. Bashkëpunojnë me zvete për mi botë dëmë dikuj tjetër. Ka mënë si motra, ka. Ma gji. Por nuk di pëse e ka shku ta e motra. Pëse ka përshkan ta e gru. Dhe motra le të përgaditit me dhekër. Për shambull, tha ka hangër diqka. Për mos me të botë dëmë që të qëtë dikush me hangër diqka, ha? Banë dhe kërën sabathu i audhu bi kilimati Allahi ta mati min sharrë me khalak. Dhe thuj, Bismillahi ledhi la ju dhërru ma asmihi shejën fë dhërdi wa la fë sëma wa hua sëmi u lalim. Khalid ibn al-Walidi radi Allahu anhu në njërën prej beteja kër është taku ballëm ballë me komandantin suprem të një ushtrit Bizantinve. Dhe e ka pas që nuk ka kajaman mo. E ka qelë një nazë në dorë dhe tur me pi dhe helëm. Khalidi tha, qka është aje që kënë dorë? Tha helëm me pi nuk bi në dorë tane. Apo me pëtha mu të pionë. Qysh, po në pi. Bere këtu. Me kalëzu që në jene vliat Allahot. Nuk jena zëllum qare kriminel. Në jene musliman. E mora liu, Khalidi, dhe tha, Bismillahi ledhi la jodhërru ma asmihi shejën fil ardi wa la fil sema, wa hua semi u lalim dhe hop e qaj. Kë komandante Bizantinve, i hop e syt, e po e vazhgan, kur të zgurgullohen syt, Khalidit e të bjen tok pa vedije, e prit, sans pe gjan. Dhe kuptaj se veç Allahu është ai cilë ka mbrojt nga efekti i helmit për ndryshe helmi myt se ligji i helmit është me myt ligji zjarmit është me dijek ligji ujt është me lag dhe kështu më radh dhe atëherë nuk i mbeti tjetër pas me thonë ashhadu an la ilaha illa Allah u ashhadu an Muhammeden abduhu wa rasuluhu këtë rëgim e ka cekur Ibn Hajeri në libën e tij Fethul Bari që shpjegon Sahih al-Bukhari. Tani, këtu ka muhabet rrëth asaj se a thu bën edhe ne të pim helm të aknem ki dovi, jo, kanë thonë lënë lëmoja asë njëherë, jo, nuk bën, se ki bën sigur se me thonë që që anë, po në pëkët se ndete, për bëjnë i doa mës më mytë, rëmara që të se mirë jetë, ose në pedalë para e lëfondit, ose arushes, leonit arushes, e së më hanë ashtë, apë bëjkë i doa, rrë, mërë, se të hanë pasha zotit, të fshinë, të hanë. Së dhe që tjetë, të vëkulli fort, pështetjen Allahun, mërë e se bepeve, dhikre në bë motërën saba. Dhe, më najtë me dhikre me avdest, dhe nëse ka mundësi që e motër, nëse ka mundësi se më duke të thashtë jashtë, për një kohë sa të shtatë zonë,
من رو qatë vend, mas më kontaktu me qatë gru, dhe mos më të regu kërkujnë e që është atë zonë, se ka njëherë gratë, i e ka njërë përgati gjithësët, e kanë bësë si mud, ditën që të qatë zonë që e mërvesh në Facebook të rek, jemi të qatë zonë, val, ha bërni që ke kalëzu e mës vetë, të ha bërni për kalëzana, për marë bre, qatë dhe që të qatë zonë, e mërvesh për mjekot, Facebook, krejt dunjaja. Tani, kur të mërë mësana e qika djallë, krejt dunjas mi kalëzu. Tani, kur vje koja lindës, krejt dunjas mi kalëzu. Tani, mi a gjithë një remë hëllë e palin, krejt dunjas mi kalëzu. La ilaha illallah. Kjo se kanë kur kështu? Kur se kanë? Për para kanë marë me kalëzu, që gjithë kam jetë me barë. Marë kanë. Marë. Dhe gratë e kam shefë dhe barë kunë. Dhe pak kush e ka dit që kërja është me bar pak kush e ka dit e, nëse nuk është marra pa nuk konsiderohet marra dhe torp atër minimumi për mirujt syshit mirujt haset zilis sepse magjit e zeza ndodhen zakonisht për zilis edhe kjo ndodhma shumë të gratë Se gratë zakonisht janë për dy gjinive, janë ato që janë matë prira për me pas haset zelin ndaj shoqeve të tyre, ndaj konatave, ndaj shoqeve grave, nuseve tjera të mahalës, katonit, akrabave tjera. Ose viherët, plakat, gjelëzojnë kanë haset pse reja e filanet me mirë se reja e vete, pse reja e filanet për 4.000 vetas për kaje, pse reja e filanet për nga ma shumë ata kja e vetas për nga në Haset, e prej hasedit, runa zët, këqyrë me bokejt i qka. Pra ta, pëshefit mirat. Pa nuk ka nevoj gjithmon më lafdru me thane, kam në numë, se sa ka kush këtë dynjahe, ku ta dionë, pa s'ka nevoj. Nuk ka nevoj, pra ta mbëllen, që është me barë, dhe sa del, me emrin Allah, ote kur del, të natërështë të marrën vëzhinja. Allahu ja Rabbi, e rujt për gjithë të ligje, e gëzot me vlada të dhe motrat të tjera që s'kam fi. Po. Të shofim nëse e kemi edhe një dëgjuës, alo? Mirë mbra ma. Mirë mbra. Po që ato të vi ju, e zot ju bekoft, për që të klasin që dhe zot të ju shpërblesh si këtë bot edhe botën kjetër. E kam dy pytje dhe një kërkesh. Disa, edhe nështë nuk t'ingrua ma që një irbi të shka ma jetë një përgjigje të meqme. Unë i kam tresmi një gjoj të dyqika. Të shte, të pasurin që kam, unë e du një do një tre dhema, edhe gjojlit asë një sënë një du një jetë ma shumë të qitë. Po të shamon të tre vana, dhe dhe kanë gjusë se adër dhe të imoni, a dhe të imoni që në nuk mund në rajtë të rëzëti e gjuza me tamë, atë në stansë në gjumja biolik, në shumë së qikës, disa të në hajtë të maturët, që qika ta mërdurë, për së në interesan mu, që si që mërdurë grunë e mërë edhe qika burët, edhe A dhe në kështu kolehoj, ma shumë i dhënë qika, a dhe nënë të bodë, që në tonë molin të djoli. Edhe e dita, që ke sharia ligji, a është a kanë qikëto njerëzit, a është që të të dhëtë të kuroni. Se ishë në dhëta me tishë, të më përqeshën, Edhe kam tirë në rruga ndryquar këtë misionin e ju, edhe do shta me loni porosia tine, që më siri përtrin këtu pyqe që i bënë shikun së krejt këtu këshia një këshini që akur vetë në qëftitin kë këmësit të fora. Se le që po siri në mision, se në kështë të vërla kësha në të kodë, kështë Një hau e qëtë, nështë asë dinë kërkush,
Zemra po tajtë veti, që të qëtë që kjo është njëri, njëri zotë e beko, edhe ata i kam ritransmetu e jatëm në ato një pytje e një emocionuse e një shikusi s'ko nevoj bre, vish një herë atë në emision për shamo kërë pytje dhe hajta, që po qëtë një, ju lutëm, i thuni këty në rruga ndryquar, mështi qesin, mështi ri, qështë me thonë bre, mështi qesin apeca të pyte që kusë, se ko dikush që nuk danë. E në regullë e kjarë. Se bolë njeri për ngushtohet kur postijet për shamo edhe e qëtë, e qëtë atë holin e vetë. Dënë me një kërkosht, e ju lutëm, i thuni aty në mështi, ripërtrim që tu me qik një mirë, e kemi të kjartë edhe këtë pytje apo kërkesin e ju, falimderit shumë zonë, e më falë një shprejhje, natën e mirë. Jo, s'ka problem, natën e mirë, ju përshëndesim, do të kemi parasysh me siguri. Dërko profesor, për pytje të cilat e që fa në fund kjo? Kisha pas një kërkes ta nga stafi e emisionit po? Që mësi ripërsëris një ato pyetje të dëgjuzve që vinë se ndoshta njerës nuk kanë dëshirë halët të tyre mu përsërit shpesher në televizion pyetjet e dëgjuzëve, unë e kuptova kështo. Po, emisioni e ka edhe reprizën, se dikush ndoshta nuk mundet me dëgju drejt për drejt, e ka, çdo emision e ka edhe reprizën e ti. Ta shto jena në nënhalle më tërë, te mire ki, por ka njerës dhe shumisë aty në kanë qef, mingu pyetjet e veta, përgjigjet e pyetjeve tyne, pas taj kanë qef, pe pytjeve t'i në me mëso dhe kësht tjetër. Ashtë të vërtet që ata ngushtohen, ka pe t'i në që ngushtohet, ashtë të vërtet, pa në tash, nuk e dina kësht pa ngushtohet kësht ja. Pra të arsye një kur nuk vesëm për emën cilë është emënin, sepse është drejtë t'i në me majtë sekret. Ashtë drejtë t'i me majtë sekret. Tashna, mujna mësme qitë emisionin heq, mujna me qitë emisionin pa pyqje, por dalin njërës tjere dhe thojnë, po mirë zëtë një, pëse s'me qëtë pyqjet e mion, po du mingu vetë, po du mingu dikosh. Mirë, shkëm të pyqjet që i banë ti. Pyqjen e parë, tha? Po, e kam dy vajza e një djallë. Ha, për punët rëshëgimis. Tha, po du mjallon njëjtë si djallët si vajzave. Ije ga bime ki. Nuk del për fesht, ka thonë dikoj, del për fesht, jo, për bën gjëna, nga bime ki. Nese ki e 3.000, 2.000, 2 vajza një djallë, atër pasrin ndonë një në 3 hise, për në 2 hise. Pasrin ndonë në 2 hise, njënë në hise do e me përgjus 2 qikat, nërse njënë në hise të plot e mër djalli. Ka thonë Allahu, u li dhekeri mithlu hadhilun thejen. Një djallë mërë pasuni sa dy vajzat. Kjo është me shëriat, kjo është me islam, në trashëgimi. Kjo nuk është për me ullë femërën, asme në nëqmu, asme a hopë të drejtat, për kontrazi, kjo është me dhanë të drejta femërës, sepse femëra hisen tjetër e ka të burre tje kur qëkan, e ka meherin, e ka një qahon. Femëra veç mërë, kur s'jepë? Në islam, femëra kur nuk ka bërç me dhanë kërkujna. Mërë të baba, mërë të burri. Kërkon nuk ka bërsh me dhonë, kërkujna. Asmijet vetë se ka bërsh me dhonë me parat veta. Ndërsa burri, apë në këtë ras vlau, dhe të me dhonë gjithmonë. A du të më këtës për të tonë. Gjithmonë është ai që jepë. Andaj është logike që ai ta ketë një hisë më të madhe se sa vajza. E cilë se më i dashtën, e mutër është që është tjetër. Kanë herë dhe djemët si djemë, vesh djem, heq pa qika, pa dhe veç qika të heq pa djem, në një për tyne, dhe vjen këtë që ki e vlad, po me gjitha të nuk mundi, jam më hënë të rashëgimin, se të rashëgimin ja ka dhënë Zoti, është hakitina për Isaj. E tani sa dënë të sa nuk e dënë, sa të respektën, ty se përndë nuk respektën, kjo është punë gjënoj, punë se vapi, është respekt dhe mësë respekt dhe prindrit, por qështja të rashëgimis është në vete ajo. Sërësën që ka pyti këmë? Në kështë atë kjartë pytje në dytë, profesor, të qëka në lidi me Kur'anin, po... Ha, po, më kujtu. Thamë du, këtë nëse ku marvesh, nëse ku marvesh mirë,
شریعت آشتی زوتید بس آشتی نیرد کر تو شریعت چه که پر چلیم موتر کر تیمی نه نه شریعت اسلام چه که پر چلیم کینا پر چلیم قرآنن dhe hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithmonë kur themi, kur thot dikush, çka thot shariat për këtë meselë, dona këtë meselë me shariat, ti jesh kë meselë sipas shariatit. Gjithmonë qëllimi është sipas Kur'anit dhe sipas sunetit. Pra legislatura. Sigur se teknikën sot që kena kodin e ligjin e Kosovës. Sigur se më thonë Qish është kjo punë si mbas ligjit Kosovës? Ne themi ligjit Kosovës, ndërsa atje në ligjin e Zotit quhet shariat. Qish është kjo punë si mbas shariatit, klapa ligjit në Zotit që është Koran dhe në Hadith. Allah të ruaj. Atë profesor, sonë të po përfundojmë pak ma herët të ndëruar dhe gjuhës, kërkojmë të naboni halal, ndërkohë që shpresojmë të takohemi javën që vjen dhe pyetjet të cilat i kemi marrë këtu dhe nuk patë mundësit ju përgjigjim sonte, mbesim tek ne dhe shpresojmë që javën që vjen ju do t'i merrni përgjigjet për këto pyetje. Profesor, faleminderit shumë për këtë emision, edhe ju të ndëruar dhe gjuhës, ju falenderojmë të gjithëve dhe bashkë miru të gjofshim.